Gjeshi po një drejt. Po këtu të semaforin fillim të nësim shyri të parkurinia, të semaforin misë 30 branqme të kontrolemi i mjetë. Do dhe po atëpër me një. Së të kare. Qenulluan u bashkua me skuadrën Shqiponjat në një aksion blitz. Njësia speciale Shqiponjat është një trup elit në policinë e qarkut të Tiranës, e trajnuar për ndërhyrje në operacione të vështira policore. Në skuadrën Shqiponja punojnë edhe vajzat. Sinjalizimi për ngjarjen vjen nga sala operative e drejtorisë së policisë së qarkut të Tiranës. Forca e posaçme Shqiponja është një grup punojësh policie, të cilët janë punojës policie me një moshë mesatare relativisht të re, janë punojës policie të cilët janë të trajnuar, ose më mirë janë të mirë trajnuar, kanë pajisje speciale të cilat i përdorin gjatë kryes shërbimit. Këto pajisje speciale janë qoftë pajisje speciale për sa i përket uniformës, por janë pajisje speciale të cilat janë vendosura edhe në mjetet të cilat ata kanë përdorin konkretisht në makina. Policia ka një hartë të zonave kritike në kryeqytet. Qyteti Tiranës është i ndarë në 6 komisariate dhe çdo komisariat ka të përgatitur planin e vendosjes së shërbimeve të kontrollit të territorit, të cilat janë të organizuara në shërbime me 3 turne, 24 orë, 24 orë. Dhe ky plan vendosje i shërbimeve të kontrollit të territorit është bërë mbi bazë në një studimi, duke patur parasysh gjendjen e kriminalitetit, zonat e nxehta, të cilat janë të studiuara nga ana jonë mbi bazën e analizave edhe të numrit të veprave penale të evidentuara në këtë territor për një periudhë të caktuar. Skuadra Shqiponja është destinuar të jetë në ngjarje sfiduese. Edhe pse e stacionuar vetëm brenda një zone të kufizuar të kryeqytetit, trupat policore Shqiponja zhvendosen edhe në periferi. Aktualisht, Forca e Posaçme Shqiponja operon brenda Unazës së Tiranës, por kjo nuk do të thotë që në një ngjarje të caktuar, Forca e Posaçme Shqiponja mos të dalë jashtë Unazës. Kur kemi një ngjarje të rëndë kriminale, patjetër ato kanë ndryrë dhe kanë vepruar me profesionalizëm, i kanë zgjidhur në kohën e durë dhe me cilësi të gjitha detyrat që janë dhënë, dhe mund të them që është një shërbim jashtëzakonisht efikas dhe ka pasur shumë rezultate. Skuadra Shqiponjat, një formacion policor elit në sfidën e krimit, paragjykimit dhe profesionalizmit, një mision që vazhdon.